Mirë se vini në parashikimin e javës, shenjë dashur e shigjetarit, ku sigurisht ky Merkur ndikon edhe tek ju, ndikon më tepër në përditshmërinë tuaj, në punën që bëni, mundoni të jeni të qetë, sepse përditshmëria dihet që është e lodhshme nga vetë natyra e vet, lërem pastaj të kesh edhe Merkur retrograd ku ka ngjecje të caktuara, nuk ecën, nuk mundiset njeti, nuk jam me vonesë në punë. Dalin gjëra të papritura brenda ambientit të punës, do të kujdesem për shëndetin tim ose më del një problem shëndetësor që duhet tasit, e gjëra të tilla domethënë. Por që këto gjeni më të detajuara si parashikime në kanalin tim në YouTube. Vazhdojmë tani me javën për ju. Po, sikurse tash do të pranoni që edhe duhet të tërhiqemi ndonjëherë, do të kuptojmë se kemi humbur një mundësi ose nuk mund të realizojmë gjëra që ne donim të realizoheshin, ose kemi trauma nga e kaluara me të cilat duhet të përballemi. Pra, kjo javë nis me ju me një farë humbje, humbje të vetes tuaj, humbje të qëllimeve tuaj, objektivave tuaja, humbje në një lloj, humbje në një kontrat, humbje në një bashkëpunim, humbje në përgjithësi. Është momenti ku vajtoni për diçka që nuk u realizuar, tu sikur se ju donit të realizoj, por nuk erdhi fundi botës, ë? Nuk erdhi fundi botës. Thjesht mos e mbani mendjen aty. Do të thënë çfarë do gjë që mund të ndodhi ditën e hënë dhe ju bën të ndjeni humbsa ose të pavlerë, ju lutem shumë mos e mbani mendjen aty sepse do intensifikoj situatën dhe do ju shoqëroj kjo gjë edhe më tepër. Dhe është një proces i gjatë, deri datën 15 maj me tilla gjëra do të angazhoheni, kështu që mundoni mos ta mbani mendjen në gjëra negative, por thjesht pranojeni që ndodhi dhe kaq. Okej, çfarë do gjë që ajo që do të ndodhi dhe do ju bëj të ndjeni edhe një herë po e them, humbësa, të humbur ose të parealizuar ose do ju sjelli trauma nga e kaluara me çfarë duhet të përballeni. Punë e madhe. Jeta kështu e ka, me procese është, mos e mbani mendjen aty se ju kur fiksoheni, fiksoheni keq. Atëherë vazhdojmë tek dita e martë. Te dita e martë ja ku jemi. Mos e vrisni mendjen ditën e hënë, se dita e martë vjen me zgjidhje. E kuptoni që zgjidhjet i keni vetë dorën tuaj, e kuptoni se duhet jeni thjesht gjakftoht në momentet e caktuara për mos ta humbur të oruan dhe për mos tu humbur në mendime negative sikur se thash. Pra, e kapni përsëri, e gjeni përsëri kontrollin. E kapni përsëri kontrollin e situatës ditën e martë, dhe çfarë do të gjë që ndodh ditën e hënë, vetë thjesht një shije e hidhur, e kupton në gojë dhe kaq. Çdo gjë zgjidhet ditën e martë, përsëri e merrni kontrollin sikurse thash. Ditën e mërkur tani nuk jeni, nuk duhet në asnjë mënyrë të merrni vendime të prera të rëndësishme në lidhje me situata të rëndësishme. Për shembull, edhe sikur të ketë persona që po ju nxisin, po ju trysnojnë të merrni vendime, mundohuni të gjeni mënyra të shtyni vendimet që duhet të merrni. Kujdes përmes dy alternativave që mund të ofrohen, mund të ketë një të tretë që është më e mira për ju, prandaj po ju them mos merrni vendime të rëndësishme tani, sidomos për sa i përket punës, sidomos për sa i përket jetës tuaj, përditshmërisë tuaj në vija të përgjithshme. Për shembull, hap një faqe, plasim rastin më banal, hap një faqe këpucësh. Dhe shikoj që wow, njëra faqe paska me goxha ulje. Tjetra edhe ajo, e dyta edhe ajo, e treta mund ta ketë edhe më shumë, domethënë prandaj po them mos u nxitoni, sepse po të njëjti produkt mund ta gjeni më vonë me një çmim edhe më të ulët akoma. Ose në çështje personale, mos u nxitoni të merrni vendime të rëndësishme sepse merrni një vendim, po zgjidhja mund të jetë çik më e lehtë pak më vonë. Për sa i përket çfarë të themi tani? Shëndetit. Bëri një check-up, nuk ju rezulton mirë ta zëmë. Mos u nxitoni të vëni të merrni kurën që me se s'bën ju përshkruan mjeku. Pse? Merrni dhe një vendim të dytë, nuk i diet. E kuptoni se çfarë dua t'ju them, domethënë për ditën e mërkurë. Ditën e enjte, nëse jeni gati të angazhoheni me një projekt të rëndësishëm, okay, vazhdoni. Por nëse nuk e ndjeni veten gati, mos u angazhoni me gjëra që më pas do të bëheni pishmon, ose mos merrni përsipër të zgjidhni situata që janë më lart mundësive tuaja ose priten ose pritshmëritë janë më të larta nga çfarë realisht ju mund të realizoni. Kujdes se çfarë doni të zbuloni, mos ju fusni shumë gjërave me kokë se nuk i di se çfarë do zbuloni dhe duhet të kuptoni se ndonjëherë merrni atë gjë që meritoni, nëse vërtet e meritoni. Por nëse jo, ajo është arsyeja pse gjërat nuk realizohen, sepse thjesht nuk keni qenë në lartësinë e dur të gjërave. Kjo është dita e enjte për ju. Dhe përse i përket ditës së premte, shumë nostalgjik do të ndjeni përse i përket shtëpisë ju që jeni largë,
ose në, me çështje që kanë lidhje me familjen, mund të jeni të angazhuar, mund të dalin çështje të cilat duhet zgjidhur dhe kanë lidhje me familjen tuaj, duhet të zgjidhni juve gjëra vetë në familjen tuaj, në përditshmërinë tuaj. Nuk e di, këto janë angazhimet e ditës së premte, me sa duket familja ju të rret dhe gjëra që kanë lidhje me të duhet zgjidhur ose duhet të jepni juve zgjidhje vetë. Pastaj për këtë ditës së shtun, më në fund me si po prisni verën, pse? Keni një ndjesi si kur vera është zgjidhja e problemeve tuaja, ose vera do japi mundësin të gjeni veten tuaj, ose vera është mundësia për suksesin tuaj, në vijat të përgjithshme verën me zi, po e prisni ditën e shtun dhe duket si kur do meri një shije të asaj çka ju pret brënda verës, ditën e shtun, dita shtun do duket si ditë vere, ditë ditë për të manifestuar gjithçka që doni të manifestoni, ditë që do ndjeni veten të plotësuar, në një mirëqenie të plot, e të tilla gjëra me radhë. Pra, sjell dita e shtunë, dita e diel tani, tash jeni shumë në nostalgji për sa i përket të kaluarës, shumë prej jush do të kenë mundësinë të përballen ose të kenë një kthim nga e kaluara, por shumë prej jush thjesht do e lën në plan mendor, domethënë thjesht do të jenë nostalgjik për një person, për një situatë, për diçka që mbase ndoshta do kishit dëshirën ta kishit zgjidhur ndryshe, por që duhet të jeni me këmbë në tokë dhe duhet të kuptoni se jeta juaj tani është e tillë dhe se është e kohë të thjesht ta ludoni se si gjërat mund të ishin bërë ndryshe. Kështu që kjo javë mbase nis pak e vështirë për ju, por që çon si ka aq brenda saj ka zgjidhje për të gjithë.